Prokuroria e Posaçme SPAK ka përfunduar hetimin ndaj gjyqtarit të shkallës së dytë të Vettingut, Luan Daci, ndaj tij është ngritur akuza për falsifikimi dokumenteve dhe pritet që ati komunikohet zyrtarisht sot. Pas këtij momenti procedural, dosja do të dërgohet tek gjyqtari paraprak, i cili do të vlerësojë për kalimin e saj në gjykimin, pushimin apo kthimin për plotësim të hetimit. Do të lidhemi me Armand Bajrami, kolegun ton, për më shumë detaje. Mandi, të përshëndes, atëherë seanca ka përfunduar, çfarë mund të themi këto momente? Arlin, fakt vetëm pak minuta më parë, gjyqtari i shkallës së dytë të Vettingut, Luan Daci, është paraqitur këtu pranë ambienteve të prokurisë posaçme SPAK për të njohur zyrtarisht me akuzën e ngritur ndaj tij, ato të falsifikimit të dokumenteve. Zoti Daci është aktualisht brenda ambienteve të godinës në shoqërinë e avokatit të tij, Jordan Daci, për të njohur pra për këtë moment procedural, për të njohur me akuzën që ka ngritur prokuroria kundër tij. Kujtojmë që ka që prej muajit janar, kur zoti Daci u regjistrua në prokurorinë SPAK u regjistrua një kallëzim penal kundër tij, kallëzimi bërë nga një nga ish prokurorët e sistemit, pikrisht Besnik Cani, i cili gjatë kohës kur ishte përballë një trupe gjykuese në shkallën e dytë të Vettingut, ku ishte pjesë përbërëse edhe Luan Daci, ai depozitoi një kallëzim penal kundër tij për falsifikim të dokumenteve, pasi pretendonte se zoti Daci nuk ishte në kushtet e ligjshme për të qenë pjesë e kolegjit posaçëm të apelimit, pra pjesë e shkallës së dytë të procesit të Vettingut. Dhe pikrisht për shkak të atij kallëzimi u bën hetime nga prokurorët e SPAK dhe rezultoi në fakt u ngritën dyshime se zoti Daci kishte nuk ishte qenë i sinqert në momentin kur kishte aplikuar në vitin 2017 për të bërë pjesë e trupës së kolegjit posaçëm të apelimit, nuk ishte treguar faktin se në vitin 1997 ishte larguar, pra kishte marrë një masë disiplinore nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë i asaj kohe, një masë largim nga detyra, shkarkim nga detyra për pafësi në detyrë. Dhe pikrisht për këtë moment edhe prokuroria ka ngritur dyshime dhe tashmë edhe një akuzë konkrete, ato të falsifikimit dokumenteve, akuzë që është duke ju komunikuar zyrtarisht tashmë zotit Daci. Çfarë ndodh me zotin Luan Daci, Mandi, pas kësaj seance? Ai do të vazhdojë rrugën e tij betejën ligjore? Alin, mbas këtij momenti, zoti Daci konsiderohet zyrtarisht, pra mbasi merr dijeni, njihet me akuzën e ngritur nga prokuroria kundër tij, ai merr statusin e të pandehurit, pra cilësohet si i marri pandehur nga ana e prokurisë posaçme SPAK dhe mbas këtij momenti dosja i kalon gjyqtarit paraprak, ku vendoset, gjyqtari paraprak do të vendosë nëse çështja do të kalojë për gjykim, pra nëse zoti Daci do të dërgohet si i pandehur në gjykatë për akuzën e falsifikimit të dokumenteve, nëse do të kemi një pushim të çështjes ndaj tij, nëse gjyqtari paraprak e vlerëson si të pa bazuar në prova akuzën e ngritur kundër tij, apo nëse do të kemi një kthim të dosjes sërish në duart e prokurorëve për plotësim të hetimeve. Ndërkohë që sa i përket zotit Daci, sipas ligjit përkatës, në momentin që ai merr statusin e të pandehurit, ai pezullohet nga detyra dhe nuk mund të jetë më pjesë e trupave të gjykuese në gjykatën e shkallës së dytë të procesit të Vettingut. Por nga ana tjetër dua të kujtoj që edhe më herët zoti Daci qëndroi i pezulluar për një afat prej gati 2 javësh, ku në maj të këtij viti, mbasi kishte filluar dhe regjistruar procedimi penal ndaj tij, ishte gjykata e shkallës së parë, gjykata e posaçme, e cila pranoi kërkesën e SPAK për pezullimin e zotit Daci nga detyra. Por mbas 2 javësh, si i pezulluar dhe i larguar nga funksioni i tij si gjyqtar i kolegjit posaçëm të apelimit, ishte një vendim i gjykatës së apelit, pra i shkallës së dytë të gjykatës së posaçme, i cili e riktheu atë në detyrë duke rrëzuar vendimin e pezullimit. Kur u regjistrua çështja ndaj tij, Mandi pati debate në lidhje pra me vendimet që zoti Daci ka marrë në KPA. Sa ndikon kjo vendimarrjen e tij të mëhershme në KPA? Në fakt, me gjitha debatet që u bëna aso kohë, por disa muaj më parë tashmë, por edhe me një qëndrim që u mbajt më tej edhe nga vetë kolegji posaçëm i apelimit, ishte fakti që nuk cënoheshin vendimet e dhëna nga zoti Daci, për shkak se ishin vendime kolegjale. Kujtojmë që trupat gjykuese në shkallën e dytë të Vettingut përbëhen nga 5 gjyqtar, pra dhe duke referuar faktit se vendimet janë kolegjale, u vlerësua se nuk cënoheshin vendimet e dhëna nga zoti Daci. Por nga ana tjetër, patjetër që një element i tillë, pezullimi i tij i aso kohe dhe pezullimi që mund të ndodhë mbas komunikimit
të akuzës zyrtare të ngritur ndaj tij mund të përdoret nga gjyqtarët cilët janë shkarkuar nga procesi i vettingut, patjetër që mund të përdoret si argument prej tyre në përballjen ligjore që ata kanë në gjykatën e Strasburgut. E qartë, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe sqarimet e detajeve që solle dhe përcolle për shikuesit ishin me Armand Bajramin.